Ky është 54 vjeqari Edmond Langozi, cili u vra mbrëm në Athin dhe ju plagosën dy djemët, Angelo dhe Mihali, përkatësisht 28 dhe 22 vjeq, bashk me kamarjerin e lokalit, Gjorgjina Kaso, edhe kjo e fundit një afer me e tyre. Njëri prej djemëve ka plak të rënda në trup dhe ndodhet i shtruar në spitalin e Athinës. Nga jetime delse Edmond Langozi, ka ndërhyrë për të ndarë dy djemët e ti në shërë me autorin, me të cilin kishte probleme borgjesh por kjo ndërhyrje rezultoj fatale, pasi vrasës i cili është identifikuar dhe shpalur në kërkim nga autoritetet greke, nëzori armën dhe Qëlloj në drejtim të tyre. Si pas dëshmi së nënës, djemë të saj nuk pranuan të japin leket autorit, i cili shëqyrohen nga katër personat të tjerë në debate si për, a i shtiu me armë duke lën të vdekur në vend, babajnë dhe plagosi djemë të ti. Groja viktimës i tha policisë se nëse djemë nuk do të kishin vrapuar për të fshehur, do të ishin vrarë, si policisë vendase viktimat dhe autori njëshin më parë dhe borgjime styre duke të jetë shka kërësori krimit, emrate personave të përfshirë ju për colën sot edhe policisë shqiptare të cilës i është kërkuar informacion lidhur me aktivitetin që ata mund të kenë patur në territorin tonë në vitet e kaluara.